Mos harroni të bëheni pjesë e InfoAL, thjesht kliko subscribe. Rudina Magjestari bëhet për herë të parë brune. Ja si duket ajo. Moderatorja shumë e dashur për publikun, Rudina Magjestari, ka vendosur sot të ndryshojë pamjen duke u shfaqur brune në emisionin e saj të pasdites. Rudina ka bërë këtë ndryshim në rastin e Halloweenit dhe duhet thënë se me flokë të zeza duket kaq ndryshe. Pamjen e re moderatorja ka kombinuar me një fustan të zi dhe ka pozuar në studio në emisionit, të dekoruar frikshëm për Halloween. Sigurisht që për të arritur këtë pamje, Rudina ka përdorur një paruke, prandaj mos mendoni se ne do ta shohim me flokë të zeza.